Cethi, Vërmoshi dhe Boga janë zbardhur nga reshjet e dëborës këtë të njëjtë. Bëhet me dije se gjatë natës dhe në orët e para të mëngjesit ka pasur reshje shiu me intensitet mesatar shoqëruar me erë të fortë në zonën veriore, duke sjell rënje gurësh e inertesh, të cilat janë pastruar nga shërbimet e pastrimit. Ndërkohë që në Bog, Theth dhe në Hanin e Hotit deri në Tamar, në lartësinë mbi 1200 metra, ka patur reshje të dendura dëbore. Grupet e punës me mjete borpastruese kanë zbritur në terren dhe po bëjnë pastrimin e rrugës, ndërkohë që bëhet me dije se gjarkullimi vijon normalisht në të gjitha akset. Apelohen të gjithë drejtuesit e mjeteve të kenë kujdes të shtuar gjatë drejtimit të mjetit për shkak të lagështisë në rrugë.